Si pasoj përmbytjeve të disa ditëve më parë në Tiranë, 1500 banorë të fshatit Qeha, të njësisë administrative Petrel, kishin mbetur bllokuar për shkak të prishjes së urës, që i lidh ata me katër fshatra të tjerë. Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes kanë bërë të mundur riparimin e dëmeve të cilat sipas kryebashkiakut Veliaj kanë ardhur jo vetëm prej përmbytjeve, por edhe prej masakrës urbane që është bërë nga gërryerja e shtretërve të lumenjve dhe këmbëve të urave. Vjen mirë që për 1500 banorë të zonës, viti ri ishte edhe një zgjidhje e re për këtë situatë. Kjo urë në fshatin Qeha, në fakt e shkatruar jo vetëm prej përmbytjeve, po edhe prej masakrës urbane që ne kemi bërë, gryerjes së shtretërve të lumenjve dhe këmbëve të urave, duke menduar që gjërat nuk prishen edhe nuk dëmtohen, në fakt kështu ndodhi. Ministre e Mbrojtjes Mimi Kodheri vlerësoi bashkëpunimin me Bashkinë e Tiranës, duke garantuar shfrytëzimin e të gjitha burimeve të qeverisë për të përballuar emergjencat në vend. Ndarja e re administrative dhe bashkëpunimi me pushtetin lokal po jep frutet e veta. Forcat e armatosura janë të parat që i përgjigjen kërkesës e emergjencës civile dhe do të vazhdoj të jetë kështu sigurisht, mbasi të jenë shfrytëzuar të gjitha resorset e tjera civile që qeveria ka. Përmbytjet e ditëve të fundit sipas bashkisë shkaktuan dëme edhe në urën e Zallë Bastarit, si dhe në disa zona të malësisë të Tiranës apo në Mullet dhe Petrel.